Danieli, kapitulli 2. Në vitin e dytë të mbretërimit të Nebukadnesarit, ai pa disa ëndra. Fryma e tij u turbullua dhe iku gjumi. Atëherë mbreti dha urdhër të thërrisnin magjistarët, astrologët, shtriganët dhe kaldeasit që t'i tregonin mbretit ëndrat e tij. Mbreti u tha atyre: "Pash një ëndër dhe fryma ime është turbulluar, derisa të arrij të shpjegoj ëndrrën time." Atëherë kaldeasit ju përgjigjen mbretit në gjuhën aramaike: "O mbret, jetofsh për jetë. Trego ëndrrën tënde shërbëtorëve të tu dhe ne do ta interpretojmë." Mbreti u përgjigj dhe u tha kaldeasve: "Vendimin tim e kam marrë. Po të mos ma bëni të njohur për mbajtjen e ëndrrës sime dhe interpretimin e saj, do të priteni copa dhe shtëpitë tuaja do të katandisen në pleërishte. Por në rast se do të më tregoni ëndrrën dhe interpretimin e saj, do të merrni nga unë dhurata, shpërblime dhe nderime të mëdha. Më tregoni pra ëndrrën dhe interpretimin e saj." Ata u përgjigjen për së dyti dhe thanë: "Le t'u tregojmë mbreti ëndrrën shërbëtorëve të vet dhe ne do t'i japim interpretimin." Atëherë mbreti u përgjigj dhe tha: "E kuptoj fare mirë që ju doni të fitoni kohë, sepse e shihni që vendimi im është marrë. Po të mos ma bëni të njohur ëndrrën, ka vetëm një vendim për ju. Jeni marrë vesh midis jush për të thënë para meje fjalë të rreme dhe të çoroditura, në shpresë që kohërat të ndryshojnë. Prandaj ma tregoni ëndrrën dhe unë do të di nëse jeni në gjendje të më jepni edhe interpretimin." Kaldeasit u përgjigjen para mbretit e thanë: "Nuk ka njeri mbi tokë që mund të di atë që mbreti kërkon. Në fakt asnjë mbret, sondimtar ose sovran nuk i ka kërkuar një gjë të tillë ndonjë magjistari, astrologu ose kaldeasi. Gjëja që pyet mbreti është tepër e vështirë dhe nuk ka njeri që mund t'ia bëjë të ditur mbretit, përveç perëndive, banesa e të cilëve nuk është ndër të gjallët." Me këtë mbreti u zemërua, i jipi inati dhe urdhëroi që të shfaroseshin tërë të diturit e Babilonisë. Kështu shpall dekreti në bazë të cilit duhet të vriteshin të diturit, dhe kërkonin Danielin dhe shokët e tij për t'i vrarë dhe ata. Atëherë Danieli u drejtua me fjalë të urta dhe të matura Ariokut, komandantit të rojeve të mbretit, i cili kishte dalë për të vrarë të diturit e Babilonisë. Mori fjalën dhe i tha Ariokut, komandantit të mbretit: "Pse vall një dekret kaq i ashpër nga ana e mbretit?" Atëherë Arioku e vuri në dieni Danielin. Kështu Danieli hyri te mbreti dhe i kërkoi të jepte kohë për t'i bërë të njohur mbretit interpretimin e ëndrrës. Atëherë Danieli shkoi në shtëpinë e vet dhe u bëri të ditur këtë gjë shokëve të tij, Anania, Mishael dhe Azaria, me qëllim që t'i kërkonin mëshirë Perëndisë të qiellit lidhur me këtë sekret, me qëllim që Danieli dhe shokët e tij të mos briteshin bashkë me kusurin e njerëzve të ditur të Babilonisë. Atëherë sekreti u zbulua Danielit në një vegim nate. Kështu Danieli bekoi Perëndinë e qiellit. Danieli filloi të thotë: "Qoftë i bekuar emri Perëndisë për jetë, sepse atij i përkasin dituria dhe forca. Ai ndryshon kohërat dhe stinat, i ul mbretërit dhe i larton, u jep dituri të urtëve dhe dije atyre që kanë mend. Ai tregon gjërat e thella dhe të fshehta, njeh atë që është në terr dhe drita qëndron me të. O Perëndi i etërve të mi, të falenderoj dhe të lëvdoj, sepse më ke dhënë dituri dhe forcë, dhe më ke bërë të njoh atë që të kemi kërkuar, duke na bërë të njohim gjën e kërkuar nga mbreti." Prandaj Danieli shkoi te Arioku, të cilit mbreti i kishte besuar detyrën të vriste njerëzit e ditur të Babilonisë. Shkoi dhe i tha kështu: "Mos i vrit njerëzit e ditur të Babilonisë. Më çop përpara mbretit dhe do t'i jap mbretit interpretimin tim." Atëherë Arioku e çoi me nxitim Danielin përpara mbretit dhe i foli kështu: "Gjeta midis judejve robër një njeri që do t'i bëjë të njohur mbretit interpretimin." Mbreti filloi t'i thotë Danielit, që quhej Belshazar: "A je i Zotit të më bësh të njohur ëndrrën që pash dhe interpretimin e saj?" Danieli u përgjigj në prani të mbretit dhe tha: "Sekreti për të cilin mbreti kërkoi interpretimin tim, nuk mund t'i shpjegohet mbretit as nga njerëzit e urtë, as nga astrologët, as nga magjistarët, as nga shortarët. Por ka një Perëndi në qiell që zbulon sekretet, dhe ai ka bërë të njohur mbretit Nebukadnesar atë që do të ndodhë ditët e fundit. Kjo ka qenë ëndra jote dhe vegimet e mendjesate në shtratin tënd. O mbret, mendimet që të kanë ardhur në shtratin tënd kanë të bëjnë me atë që ka për të ndodhur tani e tutje. Dhe ai që zbulon sekretet të ka bërë të njohur atë që ka për të ndodhur. Sa për mua, ky sekret mu zbulua jo sepse ka më tepër dituri nga tërë të gjallët e tjerë, por me qëllim që interpretimi im t'i njoftohet mbretit dhe ti të njihesh me mendimet e zemrës sate. Ti ishe duke shikuar, o mbret, dhe ja një figurë e madhe. Kjo figurë stërmadhe, një shkëlqim të jashtëzakonshëm,
Ngrihej para teje një pamje të tmerrshme. Koka e kësaj figure ishte prej ari të kulluar. Gjoksi i saj dhe krahët e saj ishin prej argjendi. Barku i saj dhe koshtet e saj prej bronzi. Këmbët e saj prej hekuri, këmbët e saj pjesërisht prej hekuri dhe pjesërisht prej argjile. Ndërsa po shikoje, një gur u shkëput, por jo nga dora e njeriut, dhe goditi figurën në këmbët e saj prej hekuri dhe argjile dhe i coptoi. Atëherë hekuri, argjila, bronzi, argjendi dhe ari u coptuan bashkë dhe u bën si bykun në lëm gjatë verës. Era i mori me vete dhe nuk u gjet më asnjë gjurmë me tyre. Por guri që kishte goditur figurën u bë një mal i madh që mbushi tërë tokën. Kjo është ëndra. Tani do të japim interpretimin përpara mbretit. Ti, o mbret, je mbreti i mbretërve, sepse Perëndia i qiellit të ka dhënë mbretërinë, pushtetin, forcën dhe lavdinë. Ngadoj që të banojnë bitë e njerëzve, kafshët e fushës dhe shpendet e qiellit, ai ka lënë në duart e tua dhe të ka bërë të sundosh mbi gjithë ata. Ti je koka e artë. Mbas teje do të dalë një mbretëri tjetër, me ullët nga jotja. Pastaj një mbretëri e tretë prej bronzi, që do të sundojnë mbi gjithë dheun. Mbretëria e katërt do të jetë e fortë si hekuri, sepse hekuri copton dhe thermon çdo gjë. Ashtu si hekuri që copton, kjo mbretëri do t'i coptojë dhe do t'i thermojë tërë këto mbretëri. Siç e pe, këmbët dhe gishtërinjt ishin pjesërisht për argjile poçari dhe pjesërisht për hekuri. Kështu kjo mbretëri do të ndalohet. Megjithatë, ai do të ketë fortësinë e hekurit, sepse ti ke parë hekurin të përzier me argjilë të butë. Dhe ashtu si gishtërinjt e këmbëve ishin pjesërisht për hekurit dhe pjesërisht për argjile, kështu ajo mbretëri do të jetë pjesërisht e fortë dhe pjesërisht e brisht. Siç e pe hekurin të përzier me argjilën e butë, ata do të përzihen nga fara njerëzore, por nuk do të bashkohen njëri me tjetrin. Pikërisht ashtu si hekuri nuk amalgamohet me argjilën. Në kohën e këtyre mbretërve, Perëndia i qiellit do të nxjerrë një mbretëri që nuk do të shkatërrohet kurrë. Kjo mbretëri nuk do të lihet një populli tjetër, por do të coptojë dhe do të azgjësojë tërë këto mbretëri dhe do të ekzistojë për jetë. Pikërisht ashtu siç e pe gurin të shkëputet nga mali, jo nga dora e njeriut, për të coptuar hekurin, bronzin, argjilën, argjendin dhe arin. Perëndia i madh i ka bërë të njohur mbretit atë që ka pretendodhur tani e tutje. Ëndra është e vërtetë dhe interpretimi i saj është i sigurt. Atëherë mbreti Nebukadnesar ra me fytyrë dhe ra përmbys përpara Danielit. Pastaj urdhëroi që t'i paraqitnin një ofertë dhe temjan. Mbreti i foli Danielit dhe tha: "Në të vërtetë Perëndia juaj është Perëndia e perëndive, Zoti i mbretërve dhe zbuluesi i sekreteve, sepse ti ke mundur të zbulosh këtë sekret." Atëherë mbreti e bëri Danielin të madh, i dha dhurata të shumta dhe të mëdha, e bëri qeveritar të gjithë krajinës së Babilonisë dhe kreu më të lartë të gjithë të diturve të Babilonisë. Përveç kësaj, me kërkesë të Danielit, mbreti vuri në krye të administratës së krajinës së Babilonisë Shadrakun, Meshakun dhe Abednegon. Danieli përkundërzi mbeti në oborrin e mbretit.